Ju përshëndes të dashur miq, mirë se vini, ritakohemi bashkë edhe në pasditën e sotme në studion ton, në shtëpin ton, në fakt për të ardhur më pranë jush me tema të bukura dhe me personazhe që vërtet kanë diçka për të treguar. Do të nisim sot me një panel shumë të këndshëm, do të flasim për një temë që gjithashtu vjel interes dhe ka gjithmonë një mesazh të bukur për të treguar tek të gjithë ata që i duan lëvizjet, e duan udhëtimet dhe aq më shumë të bërit grup së bashku për të kaluar mbi të gjitha kohë dhe për të ndarë energji të mirë me njëri tjetrin. Ta pasionuar pas maleve, lëvizin dhe eksplorojnë si dhe promovojnë Shqipërinë kudo. Sot do të vinë për të ndarë diçka nga eksperiencat edhe aventurat në male, për të ndarë deri diku rrëfimet e tyre. Kam kënaqësinë të presim në studio Arta Sinamati, pedagoge ekonomie, mbi 5 vite, antare shoqatës Dajti alipino-turistik. Përshëndetje Arta. Mirë se vjen, kënaqësi shumë që të kam në studio. Kënaqësi e imja. Si ka nisur ky vit për ty? Le të themi patjetër me mal. Ka nisur me udhime me një herë. Në 2 janar, po ne bëm një ngjitje në malin e Dajtit, se sigurisht ajo baklavaja duhet të tretur paksa. Edhe ishte një start i mirë për vitin 2020. Ishte shumë, ishte fantastike, u mblodhëm me miq, të cilët kishin ardhur nga jashtë, kështu që u bë një grup i madh, kaluam shumë bukur. Ku shkuat eksaktësisht? Në malin e Dajtit. Në malin e Dajtit. Malin e Dajtit është më afër, kështu që ai ishte një organizim familjar. Gati-gati, apo gjithmonë grupi që ju bëni me njëri tjetër? Grupi që ne bëjmë zakonisht, ne jemi vazhdimisht në kontakt me njëri tjetrin për çdo gjë tjetër, kështu që gjithmonë kur është fjala për të bërë një ngjitje në mal, ne jemi të gjithë gati. Si ka nisur për ty, për para 5 vitesh praktikisht? Po, e vërtet, në fakt, për para 5 vitesh, një shoku im i fakultetit, shoqë poston në Facebook një foto nga mali i Gjallicës. Unë jam rinë lindur dhe rritur në Kukës, dhe e kritikoj, i them si ka mundësi që ju shkoni në Kukës në gjithë një mal të Kukësit dhe nuk më thoni mua që unë jam nga Kukësi. Kështu që në malet e radhës, pastaj ata mëftuan, ngjitja e parë ka qënë në 2520 metër lartësi, por që ka qenë një start i mirë pastaj për të mos u ndar kur. Për të mos u ndar kur. Për këtë do të na tregosh më shumë sa të ftoj të ulesh. Faleminderit shumë që je këtu. Do të kemi kënaqësinë të presim tani në studio Florian Haçka, menaxher në sigurinë kibernetike në Zvicër dhe prej vitit 1996 merret me alpinizëm. Ka marrë me çantë mirë se gjeta. Dhe tani më trego se unë e di që sapo ke zbritur. Sa zbritën nga mali. Sfata sku ta lej. Ke marrë çantën me vete ndërkaq na ke respektuar se ke veshur dhe xhaketën. Duket bluza që është bluzë sporti. Ke bën më bukur gjithsesi. Mirë se gjeta. Edhe faleminderit shumë që je këtu. Faleminderit që e gjete kohën edhe me aktivitetin e fundit që ke patur. Mund ta lësh aty Florian më mirë. Si shkoi? Për mrekulli. Për mrekulli, po ishim në moment fundit i arrita të vinë studio. S'doja edhe ta leja artën vetëm, sepse kishim bërë planin e tillë. Ne ishim pas malit Krujës, në malin e Kavanie quhet. Nuk është shumë i njohur, por është një mal që e shoh gjithmonë nga shtëpia kur jam në Tiranë. Dhe kisha shumë dëshirë ta ngjisja. Sa njerëz u bë së bashku, sa veta ishin? 4 njerëz, ishim 3 që unisëm nga Tirana dhe një djalë nga zona atje që na shoqëroi. Por këto djem nga zona kanë një gjë që thonë 1 orë. Unë kisha harruar fakt, kur thonë ata 1 orë është 2 orë gjithmonë. Okej. Kështu që praktikisht kur je nisur në mëngjes, unisa në orën 9 nga Tirana, shkova e bëra, erdha. Ja, dorë. Edhe ndihesh për mrekulli. Jam pak i lodhur, por shumë mirë. Shumë mirë. Do të ndjekim më një herë insertin që kemi përgatitur për temën e ditës së sotme, do të kthehemi sërish në studio për të vijuar bisedën me të ftuarit tan. Kënaqësi shumë që të kam këtu, mund t'ulemi ndërkohë. Shoqata Dajti Alpino Turistik është një organizatë jo fitimprurëse, e krijuar në vitin 1999. Nga Ibrahim Haçkaj, me mbështetjen e Xhimi Beges dhe trajnerit Shefki Njuma. Shoqata mbledh rreth vetes një grupim vullnetar personash të apasionuar pas sportit të alpinizmit dhe turizmit alpin. Qëllimi është që njerëzit të afrohen sa më pranë natyrës së vendit tonë, duke e eksploruar atë. Antarët të kësaj shoqate nuk janë gjitur vetëm në majat më të larta të Shqipërisë, por edhe të botës. Përmendim këtu ngjitjen në Everest në 2003-shin. Ngjitje në majën më të lartë të Europës perëndimore në Mont Blanc në Francë në vitin 2008, ngjitje në majën më të lartë të Afrikës në Kilimanjaro, si dhe ngjitja në majën më të lartë të kontinentit Europian në Kaukaz Elbrus. Për të mbajtur mend në histori, është ngjitja në kuadër të 100 vjetorit të Shqipërisë, alpinistët e kësaj shoqate arritën majën më të lartë të botës, në Everest, 8848 metra mbi nivelin e detit. Pasioni për natyrën e vendit tonë ka mbledhur rreth kësaj shoqate qindra njerëz, të cilët çdo ditë shijojnë dhe promovojnë, duke ofruar eksperienca të jashtëzakonshme për të gjithë ata që duan natyrën.
Rjani dhe Arta janë sot me mua në studio për të folur pikrisht për këto aktivitete që duket se ju kanë marrë një pjesë të mirë të kohës, por që nga ana tjetër ju japin më shumë energji për pjesën tjetër të aktiviteteve edhe të ditëve tuaja. Faleminderit shumë që jeni këtu edhe faleminderit që flasim për tema të tilla që në fund të ditës shërbejnë për të gjithë ata që na ndjekin edhe që përçojmë dhe mesazhe të mira, se si të kalojmë kohë të vërtet, kohë ku më shumë marrim sesa japim, besoj. Tani më tregoni si ka qenë për ju. Faleminderit shumë. Në fakt, dëshira e timati që e themeloi këtë shoqat, në fakt historia është shumë interesante. Ai është marrë me alpinizëm gjithë jetën dhe në ato vite të errta për Shqipërinë 96-97 rrezikshme, duke ngjitur malin takon Xhimi Begean, që është edhe ai alpinist i vjetër, nga alpinistët më me emër, dhe vendosin që themelojnë shoqatën. Dhe dëshira kryesore nuk ishte vetëm të rilindnin sportin e alpinizmit, por ishte edhe largimi i rinisë nga kafet, nga këto klube, se sot janë më ndryshe klubet, në atë kohë kanë qenë shumë të rrezikshme. Dhe kjo ishte dëshira dhe pasioni dhe vizioni, që më vonë u shtjellua. Unë kam qenë nga të parët që kam shkuar, kemi ende sot njerëz që kanë qenë nga të parët që kanë ardhur me ne, që vinë akoma, sepse është një pasion që kur ty një herë nuk del më. Ndahesh dot më. Ti ke nisur që në fillimet e para së bashku me babain tënd. Shoqata është themeluar në 99-ën. Po, ligjërisht në 99-ën. Po. Ndërsa ju keni filluar aktivitetet me njëri tjetrin që në 96. Unë kam qenë 14 vjeç, po, kam qenë 14 vjeç. A e kujton udhimin e parë që keni bërë? Më janë dridhur këmbët në një far feje në Dajt. Kam qenë me babin, me vllajin tim dhe me një shok dhe i thash më leni këtu se unë nuk vi dot më në një nga ato të thepisurat e Dajtit që nuk janë kush e di se çfarë. Dhe për çudi, unë që pata frikë më ka hyrë ky pasion dhe nuk e kam lënë kur, e kam çuar më tej, kurse vllai im që se kishte frikë fare, nuk është se mori shumë për zemër. Shkon për male, por shumë rrallë, më rrallë se unë. Ka ndikuar fakti që ka qenë gati një pasion i marrë edhe nga antarët e tjerë të familjes apo jo? Ajo është, më ka bërë shok të ngushtë me timad, domethënë, dhe ka qenë gjëja më e bukur që kam dhe dy maja simbolike, majën Mont Blanc në më të lartën e Europë. Dhe majën më të lartë të Zvicrës, majën Dufur Shpice, që kam qenë në maj me babin tim, dhe është emocioni veçantë. Sa herë u thoj mbi Zvicër, ku banoj, avioni të çon mbi Mont Blanc, sepse është masivi më i madh atje, dhe shumë emocion, është i papërshkrueshëm, me thënë drejtën. Wow, është e veçantë vërtet. Arta, ti ke 5 vite, më the dhe pak më parë. Tani si nisi? Fillimisht, ose unë po ndihem tani para Florit shumë e re në këtë profesion, le të themi kështu. Po ndihem e re, po ti me sa duket e ke shumë për zemër edhe po e praktikon shumë shpesh apo jo? Vërtet në fakt. Po, unë kam nisur vonë në 2016-ën, dhe sikurse e thash, nisim me një tip kritike ndaj shokut tim se pse nuk më keni marrë në një ngjitje që keni bërë në vendin tim të lindjes, edhe më pas shoku më thot, po patjetër do të themi, dhe mali radhës në fakt nuk ishte pak, po ishte 2520 metra i lartë. Unë me zero informacion se çfarë duhet bërë në mal. Kështu që shkoj as pak e përgatitur, ishim një grup i vogël që bëm ngjitjen, por ka qenë një eksperiencë fantastike në fakt. Ka qenë në fakt ai momenti kur je drejt majës, na kapi dhe era, kishte mjegull dhe unë isha gati ta lija. Ishim shumë pak metra afër majës, një pjesë e grupit ishin ngjitur. Por është ajo fryma e grupit edhe ai bashkëpunimi që t'japin zemër të gjithë, hajde, doja arrish se jemi shumë afër edhe ja dola që ta ngjisja. Edhe pastaj pasuan gjithjet, njëra pas tjetrës, edhe sot e kam, le të themi, si një aktivitet shumë të dashur. Më fole pak për frymën e grupit, është shumë e rëndësishme që të jetë një frymë mirë mes të gjithëve, apo jo? Është shumë e vërtet, fakt, një ndër gjërat që të mëson mali është bashkëpunimi, është altruizmi, të ndihmojmë njëri tjetrin. Jo vetëm nga ana psikologjike, sepse ajo është më e rëndësishme, pra që t'i japim zemër njëri tjetrit, por edhe nga ana materiale, se shpeshherë në mal të duhet pak ujë, ka male të cilat nuk kanë burime ujë dhe normalisht duhet ta ndajmë atë pak shisha apo atë pak litër që kanë ngelur, apo ndoshta edhe ushqime, kështu që ne në mal nuk kemi vetëm një grup alpinistë që ngjisin male, por mbi të gjitha jemi shumë miq me njëri tjetrin. Fryan, shoqata tani sa antar ka? Përgjithsisht në përuthimet që bëni, sa është maksimumi që mund bëni së bashku? A mund ta pyesë hartën cili mali ishte i pari, se na the sa metra po s'na the cili mali? Mali Gramozit në Ersek. Se më bëri kurioz. Ko, parë se ti përgjigjen pyetjes suaj, se besoj edhe me këtë që ka ndodhur së fundmi me këtë aksidentin mal, është e rëndësishme të flas pak si alpinist i vjetër, për rëndësinë e forcës së grupit në mal. Ne kemi pas shoqatën tonë dhe njerëz që shihni më shumë veten e tyre. Fati e ka sjell që janë larguar, sepse në mal nuk mund të jesh kurrësi egoist. Domethënë në një grup nuk mund të jetë qëllimi unë të ngjis majën. Nëse një person nga 10 veta ngjit majën, qëllimi u arrit, sepse ne jemi një ekip. Dhe ne të paktën i matë kishte këtë filozofi dhe ne e kemi jetuar dhe unë e jetoj. Dhe të gjithë ne jemi aty për njëri tjetrin dhe e rëndësishme është të jetë, mor asnjëri mos shkojnë majë, vetëm
të kthehemi shëndoshë mirë. Kur kam gjetur Aconcaguën në Argentinë, ato quhen andinista sepse atë janë Andet, jo Alpet. Ato kishin një shprehje shumë mirë që thonin Maja është te këmbët e tua. Sepse mua personalisht 200 metra para Majës më desh të kthehem sepse më ngrin gishtat e këmbës. Ishte -26 gradë, kisha vesh kputë të gabuara, sqarkullonte gjaku. Vështirësi alpinizmi dhe unë ngulja këmbë që do shkojnë Maja. Ata më thanë Maja është këmbët e tua. Ti janë gishtat e tu. Nëse ti do vazhdosh, shkosh sepse janë 200 metra, po i thënë dhe 4 orë tjera. Nuk është edhe kthimi pastaj do flesh 6000 metra, nuk është se do shkosh në një dhomë të ngrohtë. Dhe mua më bëri shumë përshtypje mënyra se si ma than dhe mentaliteti i tyre. Pra, thelbi është e rëndësishme është që ti të arrish në një pikë ku ndihesh i shëndetshëm dhe mund të kthehesh po me këmbët e tua. Sepse nëse ti bësh barë atje grupit, si më thënë, bjen pa fuqi, pa energji e kështu, pastaj bësh rast që i prish punë gjithë grupit, vetëm vetes tënde. Që fillon edhe përfundon si duket me grupin edhe me frymën që krijohet mes njëri tjetrit. Tani, trego pak sa anëtar jeni në shoqat? Për hir të vërtetës, për momentin kemi ngelur një grup, nuk do të thënë, jemi grup goxha i vogël dhe mund ta quajmë vetë një familje të madhe, sepse pasi ndroi jetë ndjeri i mat në dhjetor të 2017-s, pati ca vështirësi, ndoshta edhe emocionale nga njerëzit, sepse ishte ai që drejtonte shoqatën dhe i mbatëm me përpikmëri aq sa ne mërziteshim. Për shembull, thonë, po hajde hapim grup WhatsApp i rini, ai ishte i emailave, duhet konfirmoni me email. Dhe fakti tregoi që ajo metodë vjetër ishte shumë më eficiente për të qenë aty ku duhet. Ju e dini me grup WhatsApp ku fillon e ku mbaron. Është lëm pak si kështu, por ne nuk e lëm asnjëherë që, pra nuk kemi antarësi, nuk është se kemi të madhe për momentin, por ne ky grupi bazë që jemi diku ke 10 veta dhe her pas here vin të ri me ne, kemi bërë çdo vit nga minimumi 2 maja të rëndësishme në përbot, edhe sa herë kemi mundësi bëhemi brenda Shqipërisë. Dajtin e kemi çdo fundjavë të parë të vitit, kemi 24 vite si tradit, dhe gjithmonë marrim miq të ri. Tani që morëm që ishim 18 veta dhe disa nga këta ishin me fëmijë, këta kanë dëshirë të angazhohen, thënë, ore, na bëni prap. Kështu që besoj prej janarit ku kemi dhe një herë ata asamblejnë e përgjithshme që zgjedhim kryesinë e re, sepse bëhet një herë në 4 vite, ne do ta shfrytëzojmë që të rifutemi në ato binaret e antarësisë, e planit vjetor. Por duhet të kuptojmë dhe që me familje, me rritjen e përgjegjësive, zvoglohet dhe koha fatkeqësisht. Tani, a i bëni përgjegjësisht pjesë të këtyre aventurave ose të këtyre udhëtimeve edhe familjarët tuaj? Arta, si ka qenë për të e ke patur në mbështetje në familjarëve? Në fillim fakt, familja ime ka qenë skeptike ose në jo fort, dasha mirë se ndaj këti aktivitetit të rishë, unë njësa sepse kam qenë një person le të themi që bëja një jetë shumë të thjeshtë, jo me shumë aktivitete. Maksimumi bëja udhime, fundjavat në plazh në Durrës, edhe ishin shumë të zakonshme këto. Fillimisht kur familja ime ballafaqoi me këtë largimin tim në fundjavë, ndoshta në 2-3 dhe disa ditë për të bërë ngjitje, me kalimin e kohës u mësuan, edhe me kalimin e kohës kur njohën më pas dhe grupin me cilët ne bëjmë aktivitetin, kuptuan që pritë se kjo nuk është vetëm një aktivitet sportiv, i cili i bën mirë personit, i bën mirë vajzës tonë, që nga ana fizike, nga ana mendore, por gjithashtu kemi edhe disa miq të mirë, ne jemi edhe miq me familjet me njëri tjetrin, kështu që kjo është edhe më e rëndësishme, le të themi. Jam duke parë një video. Tani gjithë video që u fletë Arta. Jo, ndërkohë që po dëgjoja Artën, i kisha edhe si tek ju ftoj vetëm ta shikoni për ballin. Duhet të jetë Flori. Florian, më trego pak për videon që jemi duke ndjekur në këtë moment. Ky është Matterhorni, është mali, një nga malet më të bukur në botë, që është ai mali asaj çokoladës Toblerone, që është kështu shumë i thepisur. Në fakt janë video që kur i shoh vetë më hyj frika, po për çudi kur jeni në mal ndihem shumë i sigurt. Jam e di, domethënë kam atë që shikoj sa i thepisur është, ke duart e mia, te litari, kam besim te vetvetja, kështu siç kemi të gjithë, tek ai miku që është përpara, që në këtë rast ishte Guida. Çat bën ja. I tregoj këtë video në nusës time dhe mamit time, pastaj duhet shkoj prapë natë. Aty rikën truri. Edhe s'kam faj. Në familjen tënde, si është reagimi tani për çdo ikje rëmbimti që bën sa në një maj mali në tjetrën? Ja. Ai bën shpesh pjesë të këtyre udhëtimeve? Ja, më pret debati ku shkojmë shpesh se u vonova sot mal. Aq më shumë shtojmë sot edhe emisionin. Po, po. Kështu që vonesa do të jetë me shpresën jo, që do ta justifikojmë pak. Në fakt Ndrina nëse ime është shumë dashamirëse e natyrës, edhe është vajzë shumë e fortë. Sa ne kemi bërë kalimin thet Valbon me djalin shtatorin e kaluar, me djalin e vogël dhe mbanim herë unë era jo. Dhe kaluam shumë mirë, djalin e kishim tani në janar, djalin e madh në 2 janar e kishim në majën e Dajtit. Eci vet shumë, ndërkohë kisha edhe një tip karike që e mban këtu dhe ishte emocion për mua, s'kam mbushur ende 4 vjeç.
Por nusja ime shaqe çmendur sa donte të merrte edhe të voglin, 6 muaj, ta ta marr, tu tha se ja të pi atje, i thasha aman, po jo doja ti thoja, sepse më pëlqen që ka njëtin pasion. Por nuk erdhi si përfundim dhe ndërkohë pastaj është mami që gjithmonë bëhet merak dhe në fakt jam edhe borxhli sepse shumë herë e kam shqetësuar me malet kur kam qenë Aconcagua etj. Dhe ka kaluar dhe goditje në shtet, shqyr që është aty dhe është mirë dhe nuk kam ndonjë pishmani etik, po prap malet janë të rrezikshme dhe duhet respekt maksimal dhe besim vetvete dhe të paktën këtë familjet tona e dim që ne nuk shkojmë mal dhe jemi delirant ose marrim kot pa i pash dhe gjën detaje. Do të më tregosh më shumë në detaje për gjithë kujdesin që duhet kemi. Arta, cilat kanë qenë frikrat e tua më të mëdhaja në fillimet fare kur keni bërë edhe ngjitjet në grup? Atëherë frika ose le të themi ajo bezdisja nis që me mëngjesin, sepse që të bësh një ngjitje në mal sigurisht që duhet të zgjohesh herët, kërkon një disiplinë të flesh herët, të zgjohesh herët, kërkon para përgatitje, edhe më pas kërkon një anë psikologjike shumë të fortë. Edhe unë mendoj madje që ngjitja në një majë, arritja në një majë nuk ka të bëjë shumë me përgatitjen fizike sesa me ato mendore. Kështu që në fillimet e mia dhe unë këtë kam pasur të vështirë le të themi, shpeshherë mendoja që do dorëzohesha, e gjeja si më të thjeshtë të dorëzohesha sepse kështu është natyra njerëzore, të pranojmë atë më të thjeshtën, edhe të mos dalim nga comfort zona, por sigurisht me mbështetjen e miqve e antarëve të shoqatës sigurisht ne ja dalim gjithmonë që të jemi në maj. Ka pasur edhe raste në të cilat sigurisht un kam pranuar kushtet, ka pas një rast në malin e Çikës para 4 vitesh, grupi ynë mbeti pa ujë sepse ishim informuar që mali ka ujë, ndërkohë më pas gjatë ngjitjes marrim vesh që mali nuk ka ujë, kështu që ne ishim me shumë pak shishe ujë dhe një pjesë e grupit u tërhoqëm, u kthye mbrapsht për ta lënë atë pjesë e grupit që të vazhdonte përpara, të cilët ishin e themi edhe më të fuqishëm. Nganjëherë duhet të pranosh sa ti e ke atë limitin, po nganjëherë duhet ta pranosh edhe atë për te limitin deri ku ti mund të shkosh. Kështu që për të mos u dorëzuar, unë vitin e kaluar tentova sërish majën e Çikës, së bashku me Florin dhe me bashortën e tij, edhe me anëtarët e tjerë të shoqatës dhe ja arritëm. Kështu që mali mëson edhe këtë, që ndonjëherë dështimet mund t'i pranojmë ashtu sikurse edhe në jetë, por e rëndësishme është provojmë prapë se suksesi është aty, është në majë dhe ne mund t'ja dalim. Si janë ndjesitë, si kanë qenë personalisht për ty kur arrin në destinacionin e Ndjesitë janë fantastike dhe pastaj kur ti zbret edhe ke marrë të gjitha të adrenalinën, thua o po bo çmendova unë në mëngjes se ndoshta mendon që të kthesh nga krau tjetër edhe të flesh gjumë prap. Kështu që i thua vetes nuk do ta bëj më kurrë këtë gjë, do zgjohem. Është njësi fantastike, sigurisht kulminon me atë fotografinë e famshme në maj, e cila duhet edhe postuar në rrjetet sociale sigurisht, e cila më pas fillon me reagimet, komentet e të gjithë miqve. Të cilët nganjëherë mendojnë që ndoshta ne edhe paguhemi për këtë gjë, por në fakt nuk paguhemi, ka qenë pyetja më e çuditshme që mua më kanë bërë, sa paguhesh për të bërë këtë gjë? Në fakt unë do thoja që nuk ka të paguar, të gjitha ato gjëra, të gjitha ato benefite që ne marrim, ajri i pastër, momentet e bukura me shoqërinë, sfida që ti ke realizuar dhe maja që ke arritur, sepse janë në një farë mënyrë analogji edhe jetës tonë përditshme, ajo maja simbolizon edhe atë majën që ne duam të arrijmë në jetën tonë përditshme. Kanë për tej. Florian, udhëtimi më i bukur dhe më emocionues për ty në gjithë këto vite, se realisht janë shumë. Në male, e thash pak në fillim majat me timat, domethënë që janë shumë veçantë. Unë i përjetoj majat me një emocion të veçantë, edhe kur janë kanë këto majat e rrezikshme, sepse ti shikon ke gjithë vështirësitë dhe kjo simbolizon dhe jetën. Pra, si sa artas, se sa fort duhet luftosh që t'ja dalësh dhe kur je afër majës, je në limitin e energjive, e shef aty, je gati të heqësh dorë, por prap nuk heqësh dorë. Unë e përjetoj me shumë emocion, pra emocion dhe deri po them unë prekem në atë, po e kam një udhtim me veten time, mendoj për gjërat më të rëndësishme e kështu dhe kur arrim pastaj është një adrenalinë e papar, po emocionet me babin janë dy fish të rëndësishme, aq më tepër që nuk jeton më dhe jo çdo kush ka pas fatin të jetë maja të tilla mali me babain, kështu që ato i kujtoj si më kështu, pastaj vërtetësi ka pafund, por unë përgjithësi në jetë dhe ne në grupim fokusohemi tek si t'i zgjidhim, si t'i kalojmë vështirësitë dhe jo të fokusohemi te vështirësitë, por duhet jemi të përgatitur, sepse mali është. Kur themi duhet jemi të përgatitur, çfarë duhet kemi parasysh? Shiko, çfarë ndodh rëndom në Shqipëri që kam parë unë së voni dhe me që jam televizor, po e cek pak si temë. Bëjmë këto grupet që do bëjmë në fundjavë, do shkojmë në korab, kush do bëhet? Kushton kaq lek? Okej, kushton kaq lek. Po, merren njerëzit në mal me xhinse me atlete në korab për shembull? Është vdekjeprurse. Dhe do thoni ju çnë vdekje prurse korabi në malin Cuk Shpicë në Gjermani, që është jo më shumë se 2900 metra, pak a shumë më i vogël se korabi, para shumë vitesh, po ndodh thyse çdo verë sepse njerëz gjithmonë bëjnë gabime,
vdesin njerëz nga ngricat që krijohen në verë. Pra ti shkon me mëngë shkurtë se mendon se verë dhe nuk ke gjëra në çantë, është ai principi i qepës që i thonë që të kesh shumë stresa, ti heqesh kur është vab dhe ti veshesh kur është ftohtë dhe i kap ngrica sepse mali e ndron kohën më një herë. Kështu që në këtë aspekt duhet një shikimi kohës në të paktën në ditët e ardhshme me përpikmëri. Duhet orari. Ja, ne sot për shkak të nakapi humbëm rrugën në kthim, sepse ishte një shteg shumë i vështirë dhe ne nakapi errësira në mal. Pra në orën 4:10 ne arritëm makinë. Kur shërën errësira, ç'a do bësh po ti ishe pa përgatitur? Pa llampë, pa një busull, ose majnë e çikës që tha Arta, nusës time ju bë një alergji apo e pickoi diçka dhe nga ti ngeli pa marr frymë sepse ju bllokuan gjitha pjesë frymëmarrjes dhe Guida jon kishte vetëm lekoplast. Ai ishte djalë shumë i mirë, por unë për shumë si alpinist i vjetër nuk ja fala vetes që okay, bën çfarë bën ai, po unë si erdha pa këto. Sepse nga që gjithmonë ka pas një kujdes babi për këtë pjesë ndihmës shpejt, kështu që gjithmonë duhet një çantë ndihmës shpejt, duhet ky ilaç që nuk më kujtohet emri si quhet, që merret në farmaci nëse të pickon një gjarë për nëse ke diçka, sepse jeni në majt malit dhe kush do të marri, do mund të humbësh dhe jetën. Dhe pastaj gjithmonë pajisjet e duhura. Pra është dimër. Çfarë ka në çantën tënde sot? Ne nuk do t'i nxjerrim, por do t'i tregosh. Sot nuk i nxjerr se nuk e këshilloj. Jo, sigurisht këto shkopin që duhen, domethënë që mund t'i kesh të blera, po mund të bësh dhe një shkop kur shkon atje, duhen gjithmonë. Jo gjithmonë ndihmojnë sepse kur ka pjesë duhet kacavarësh këto të rëndojnë, por mund ta fusësh dorën kështu dhe vetëm e tërheq. Janë këpucët e malit që duhen gjithmonë me qafa. Shoh njerëz që vinë me atlete pa qafa dhe habitem, sepse një rëshkitje këmbe të del kyç i vendit, duhen gjithmonë mundësisht janë këto warm underwear, këto të brendshme të ngrohta që dhe e mbajnë djersën. Duhen gjithmonë rroba të thata, duhen ushqime, mundësisht ushqime energjike, fruta të thata, këto hurma arabie, çaj rrush thatë, këto gjërat që ta kesh sa më pak të ngarkuar edhe në ujë që duhet patjetër, pastaj nëse janë male me ngrica duhen kthetrat pa diskutim. Janë gabimet më të mëdhaja që bëjnë zakonisht antarët më të rinj që ju bashkohen në ngjitjet e maleve. Çfarë ke vënë rëndom? Po, nëse ata nëse ata bëjnë gabime, është gabimi im që i ftoj si guid. Dhe unë nëse vure re Arta ta i grupi që hapa, ula, si do që isha i zënë, dhe bëra një listë që njerëzit edhe thamë, po kërë, nena i thotë, ne i dinë, por aty kështë edhe njerëz që nuk i dinë. Pra më mirë të ta kemë thënë, të marrësh këtë, pra është përgjësi e ati ose asaj që ka më shumë eksperiencë të grupi, që merë dhe guidën të kujdese për gjitha këto gjëra. Sepse ai që vjen për herë të parë ose ajo nuk e ka idenë, dhe ne prandaj jemi aty që ndihmojmë njëri tjetrin, madje në një herë kemi edhe një ndresë shtesë që për një që ngel që nuk e ka marrë, ta ndihmojmë njëri tjetrin. Që të mund t'i gjendeni. Tani finalizohet duket me atë foton që bëni në maj. Si janë reagimet më së shumti të njerëzve pasi shohin gjithë aventurat tuaja? Reagimet janë gjithmonë na merr dhe neve. Të parët janë to. Po, pastaj pastaj po shikoj se duhet të zgjohemi shumë mirë, ta okay. Madje ka edhe nga ata që të konfirmojnë po do vim edhe pastaj në mëngjes kur ti telefonon nuk janë të disponueshme sepse mund të jenë duke fjetur. Kërkon sakrificë me të drejtën, edhe kjo është një ndër gjërat kyçore që të mëson mali, disiplinën mbi të gjitha. Edhe nuk ka më mirë se sa ti jesh i disiplinuar jo vetëm për malin, por edhe në jetën e përditshme, qoftë tek ushqyerja, qoftë tek mënyra si ti e planifikon ditën, sepse edhe një ditë në mal është e planifikuar, le të themi është me kronometër. Babai i Florit, profesor Ibrahimi ndjer, ishte në çdo minutazh e kishte të caktuar dhe pushimet i kishte të shpeshta por me minutazh të caktuar, por që e bënte ngjitjen shumë të këndshme, sepse na jepte mundësi që të pushonim, ndërkohë të shijonim dhe pamjen, përveç se na mësonte edhe shumë gjëra. Ngjitjet me profesor Bimin kanë qenë leksion më vete, saqë për ne ka qenë si një babai i dytë ose si një profesor. Kështu që ne kemi marrë shumë prej tij dhe kemi fatin tani që të kemi Florin që na organizon, edhe që na mëson, ka marrë dhe Flori rolin e tij. Rian, është kënaqësi, por edhe përgjegjësi e shtuar të jesh deri diku prijes i grupit? Pa tjetër do mundohem gjithmonë t'ja le tjerëve. Po të jetë që unë nisëm dajt, katër nga ata që janë më me eksperiencë, patën vështirësi dhe nuk e erdhën dot, të ngella kështu të shohu, që të bëjtë një. Se ke parasysh një grup me 18 veta, nëse të ngell dikush në rrugë, dikush duhet kthehet me të, nuk mund të alesh kurse si vetëm. Përgjegjësi e madhe, sepse me jetë pagohet, por e mira që ky grupi jonë bazë, më thënë, jemi me goxha eksperiencë, edhe ndihmojmë njëri tjetrin, i gjindemi, pra eksperjenca ndahet dhe ndahen edhe grupet. Secili e përshtat pak ritmin, por mirë është që asnjëherë mos humbesh me tjetrin. Me sy, me komunikim, po. Tani për këtë vit, sepse sapo kemi hyrë në vitin 2022, çfarë planesh kemi, cila do të jenë majat edhe
Në rrugët që do të merrne. Lori, me siguri ndonjë mbi 6000 metra. Jo. Jo se kam 2000 tani. 5000 e ka kapur tashmë. Në fakt dua shumë që të bëj disa majamalesh, nuk kam gjetur akoma korabin apo edhe jezërcën në Shqipëri. Dhe më pas kam në plan edhe disa maja në Kosovë. Maja Gjeravizës që është më e lartë në Kosovë është fantastike. Kështu që shpresoj të realizoj. Po kemi edhe Elbrusin, grupi WhatsApp-i, kështu që Elbrus loading sepse kemi në plan. Kështu që e mira është që ne jemi vend malesh, ne kemi aq male të bukura, kjo që u bëra sot ishte totalisht i paprekur. Mm-hmm. Përveç sa parcelave që pam atje që më mirë mos flasim gjatë rrugës, ishte Lorianca do të kërkojnë një intervistë apo si do të bëjë u knaqem, dhe të mendosh që i ke kaq afër Tiranës dhe Tirana është kaq kaotike, është ilaç, është mjekim për shpirtin, për mendjen, të largohesh nga stresi. Qoftë edhe Dajti që ne mendojmë të lehtë, mali është i mrekullueshëm dhe ka vështirësi që të sjellë adrenalinën. Faleminderit shumë, ishte vërtet shumë kënaqësi që ju kisha në studio. Edhe të keni grupime, aventura, udhëtime, ngjitje sa më fantastike në vazhdim. Edhe të na bashkohen. Ne kënaqësinë më të madhe do doja shumë diçka përpara emisionit fundar me Artën. Dëshirën e kam shumë të madhe, po dashje pa dashje bëjmë pjesë e këtij grupi që do ju bashkojmë së shpejti dhe ditën kur jemi gati. Dukesh. Justifikohem pak në këtë periudhë dhe ngarkesa. Faleminderit, ishte vërtet shumë kënaqësi. Ne ndërkaq përpara sa të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të falenderojmë Silvi Flowers, e cila na ka zbukuruar sërish studion me kompozimet saj duke na lënë ende një shije nga atmosfera festive. Si gjithmonë Silvi Flowers ka përmbledhur në kompozimin e saj gjithë botën shumë gjyshe dhe me aroma fantastike. Ju rikujtoj edhe një herë që dyqanin fizik mund ta gjeni përballë Tajvanit në rrugën e Shalvareve. Gjithashtu mund të kontaktoni edhe në Instagram Silvi Flowers Vistposh Tiran, si dhe në numrin e telefonit 069-28-27-111. Për të gjithë ju që doni të bëni dhurata që kanë edhe jetë gjatësi më të madhe tek familjarët, miqtë apo të afërmit tuaj, mund kërkoni edhe kompozimet me lule të thata. Faleminderit Silvi Flowers, tani ka publicitet, ne rikthejmë bashkë në pjesën e dytë, qëndroni me ne.